Shkencëtarja me origjinë shqiptare Laura Mersini Hokton, kandidate për çmimin Nobel në fizik në një intervistë me Skype për emisionin Villa 24, shpjegoi teorinë e saj për origjinën e universit, pyetjet e fizikës teorike për fillesat e universit dhe teorisë së Big Bang-ut. Ajo tha se i është dashur një dekadë e tërë për të arritur në këto parashikime radikale, që siç tha u testuan në qershor të këtij viti me të dhëna eksperimentale nga sateliti Planck, i vetmi që jep rezultate decisive për këto teori. Lidhur me çmimin Nobel, profesoresh Mersini u shpreh se ky është nderimi më i madh që mund të bëhet punës një shkencëtari, aq më tepër që kriteri kryesor i marrjes së çmimit janë faktet eksperimentale që e vërtetojnë zbulimin, gjë që u arrit gjatë punës së saj. Çfarë do listash që bëhen për ata që duhet ta marrin çmimin Nobel, ato lista mbajnë sekrete për 50 vjet. Domethënë derisa është gjalla i person, të cilit mund të jetë vënë emri në këto lista. Duke mos e ditur se kush është i nominuar, atëre është e pamundur që të ndërhysh për atë njerëz dhe kjo e bën më neutral, më të pavarur dhe më prestigjioz. Domethënë kriteret për ta marrë çmimin Nobel janë të tilla që jo vetëm duhet të bësh një zbulim të madh në shkencë, por duhet në mënyrë absolute që të kesh prova eksperimentale që e konfirmojnë atë zbulim. Kjo është kriteri kryesor. Këto provat eksperimentale janë shumë të vështira, po thuaj se të pamundura që të meren, dhe kjo është një nga arsyet që shkencëtarë jashtëzakonisht të mirë dhe të famshëm nuk kanë arritur të marrin çmimin Nobel. Zonja Mersini shpjegoi jetën e vështirë dhe kaotike të një shkencëtareje në një botë ku shkenca ka në dominancë meshkujt shkencëtar, ndaj dhe apeloi për më shumë mbështetje të femrave në shkencë e shoqëri. Ajo u shpreh se çmimi më i lartë që paguan një femër në shkencë është ajo e të bërit prind. Departamenti im, pavarësisht që ka një përqindje të mirë të femrave profesore, kur lindi vajza ime, ishte hera e parë në historinë e departamentit që një profesore po lindte fëmijë. Prandaj duhet përkraja e tërë shoqërisë që ti ndihmoj dhe ti mundsoj femrat, nëse është fizikë teorike apo një fushë tjetër nuk ka rëndësi, por ti mundësoj këto femra që të ti kënë të dyja, kënë dhe familjen dhe karjerën. Shkencëtarja shqiptare Laura Mersini apeloi që shteti dhe biznesi privat të mbështesin të rinjtë që studiojnë në të gjitha sektorët shkencor, pasi ky është shekulli i shkencës dhe teknologjisë.